Jo, përshëndetje dhe mirë se vini te kjo video re për gaming, shqipet e mia, jena të lujt një loj supermarket dhe do mësona me hapë dolena, gjona, vinë njerëzit. Do me thonë, hapet ky veni, nuk duket aq i vogël. Vinë njerëzit, unë i pagujnë gjonat, marrin, për shembull, ne kena për të marrë këtë mollën, edhe kena për ta lanë këtu, okej? Këtu e kena çmimin. Okej, ta linë këtu ke koshi. Ja, shqipe. He, shkojmë aty, mund t'ja ndrysh edhe qa s'mund të bësh. Mos e ki problem fare, mund t'ja ndrysh çmimin, mund të bësh qa dush, shqipe. Për shembull, unë po ja bëj çmimin. Shqipet e mia, hecim, hecim. Po ja bëna 1 euro, 1000 lek e 69 cent. Hajde, hajde. Okej, e 69. Të shti vinë njerëzit. Okej, të hapim edhe ne rrim këtu, e di. Shqipet e mia, është hera parë që e për përdor këtë lojë dhe. Ah. Hajde, Nani, hajde, hajde, hajde. Sa është ora 9. O, policë, të marrë me blena gjo. Hajde, bo, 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 erdhi në policia, të me thonë. Po, shoku, dhe i bli këtë molla, thank you. Hajde. Bravo. O, që na ka ardhi për magjike. Sa leke është ka. Hajde. Fusim me një mishe. Hajde ti fali me një lek vajle. Hey! A, si banë ti për e kështu. Jej. E zot më. Si kjo goca më shtrejt apo a police? Okej. E një, një, e një, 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 një. A, mos më mëso mo, se kam bezdi. Më zëmë vrej mos më nërva. Kë shohu? 6000 e sa lek. Okej. Jure, 13.000 lekë. Apo kena për t'i këthyne, të me thonë. Hajde. Hmm, për pse të me donë pak shishe? Që jam më këto? Biliarder? Jo, mo, se shumë lek s'kena. Apo kena, kena. Hajde t'i blejna kështu, okej. Na ken ngel vetëm 3 euro. Të kështu të vi prosia. Është kjo, jo? Hajde. Yes, erdhi këto tira nga qielli me sti. Mos më u dërgu se jena kështu. Okej, shqipe, t'i lejmë këto këtu. Po sa shtrejta si që i kena. Po unë po ja ve shumë shtrejta, do me thonë, po ja u ve 5, janë shumë shtrejta këto, shoku. Avash, avash, sa hala s'ke ble. Okej, t'i lejmë. Okej, hedhëm këto ke koshi. Marrim prap këto se kena bo shumë ne. U, sa shtrejti kena vu. Gati të shku 4000 lek. Okej, ta qim ke koshi. Super fare. Ta qim edhe këtë. Marrim edhe. Hajde, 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 hajde. Fix fare. Opa. Të shti kena këtë porosit gjënë. Po. A, s'është. Pse, shok, e kam vot 3000 lek unë? A, kjo është e para. Se i ki kartën e bankës e shok? Pikë, okej, na e para me kartë banke. Po kjo me cash në dorë. Vetëm 5. Ata vjesha, jo, jo. A dhe shqipet të bona ma mirë që shko se sa nga trona këto. Edhe një 5, okej, fiks fare. Yes, kena shku nivel 2. Një lojë e bukur, të më pëlqej shumë. Okej. Okej, i fusim në 10. I 5, i këshu, i këshu, okej, fiks fare. Aha. Shqipët e mia, keni na? Më falë jam, mu ha patatina. A, që jemi milioner, ti s'pas ke faj shoku. Të 3.89. Edhe ku më kalë bankë. 3.89. A shef si mirën, ja, kjo goca shika milioner. Okej. Fiks fare. Si pas ka flok, ky shika me cash në dorë. Nuk ju dhem sa, nuk ju dhem sa fare, sa. E, të mos, i bën një 2 euro. Okej. Më falni një shqipe për atë zhurmën. Atë reklamën mo. Kam të rritën në reklame, po edhe jo nuk e mundësini pa ato. Okej. Me cash në dorë. Pse zero, shoko? A, mi ke dhonë fikse. Okej. Por, do mi jabish fala. Heton, bra. Kej në atin, do hanë patat një, ha, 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 ha. E bravo, zoti, mut. Okej. O, shika njoni me trikën e Squid Game-it, yeah! Okej. Faleminderit për bakshishin e gocë. Okej. 20, 20. Okej. 6 11, fare. Faleminderit për bakshishin e këpute. A, herë ky me Squid Game, që sheke super nuk... O, shqipën falin për reklamin. Okej. Aq. Edhe një, edhe i pesë, edhe i një, një kështu, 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 kështu. Hajde mos, ka i zhok. Po që ke konë këtër tire? Okej. Në hëmë të tina, në shqipa. 7... Po, polica, ke kap në e makini, ke puna i gjobë. U bë milioner policia, ha? Ha, ha. Hey! Si, hey! Hey! Te. Aha. E, që s'boni bakshish, ha, ha, ha. Shqipën fali shumë për atë që ishte të marrë, s'ka shumë. A i ka plak, s'do më reklama. Okej. Qa kena për të shty? Kafe. Kena 56.000 lek. Isa i shtrenjtë që vajo edhe. Nishë shto. Pastaj blinë e një. Se le kjenë këto? Jo, shika freja. E të tali. Hajde të marrë në këta, në këta, në këta, në këta, në këta. Jo, bro, s'bo. Hajde. Nata e parë u kry. Njerëz si kam bu me nerva ishe zero. Okej, ta blim portokallit. Dalim nga këtu. Edhe shoh se na kena portokallat. Qa kjo? Maksimum shoko. Portokalla shpije, i ka pru burri huj për shpije, ka bu big kokën e kalamojme. Hajde shti hik mbi halla refadije. Ta bu big kokën e fëmijëve, normal se ku bë kokën e fëmijëve dihet se janë djersa këto gjona. Edhe ti polica. Ej. Fap, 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 fap. Flak, far. Qemi dhe këtë koshi, fap. Rap, rap. E në këto që këtu marrën punë. Flak, far. Këto portokallat e tjerë të lena këto më në zëvenin. Po duhet me bli një tjetër, prit pa. Ta lem fëmijëve qëtu. A moshi të ku ishin? Shishi qarobi, si ja luja tela. A blejnë këto, bro? Të zhonat. Ha, duhet nivel 12-a. Hajtë që përshnosh, që t'i shesim që do? Apo, t'hapim këtë. Hajde, supermarket me djers. I kena gjanat e shtrejta se kena vetëm 2000 lek portokalla. I kena me djers, i kena bo me djers. Për burrit huj nga qilpana. Qilpanave lopëve si e kena bo. Ok. Erdhi ki bardar. Erdhi ki barderi të blej këtu për kalamoj. Pas e pas lege, me ka alban dhe kuku. Po s'ke fajt. Po pas e këtu të bo. Nivel 3, level 3. Nivel, nivel, level. Ishi këto mu, mos na bezdis. Qipët e mija, tani s'vin mo reklama, stër reklama gjona. Okej. E bom 8, i vuzmi një, i vuzmi në këta, në këta, në këta, hajde. Jashtu ma shumë. Okej, fix bare, faleminderit për bakshishe. A që këto femrat. Me kart banke, okej, pap. 06. Aha, u, sa shumë pas bo. A milioner ti? Bo, bo, sa e gërë goca. Në fap. 55. Faleminderit. Kart banke që ka i Squid Game-it atu. Et. Okej, shqipe doli një herë reklamë se hala se është për më mirë ajo me hik. Dhe tet, okej. Të që do bona i qik ma të shpejt se e kena mësu lojën sa leku shoku, fix fare, ti me na bona i donate të tjere, milioner atjere burë se ke marrë në lek atje mos ja lyj tel ato shoku. Ti ke qenë atje milioner se të kam pa unë atje, kam qenë të pa filmin, ti ke qenë ato të nesi bolet bravi. Më falin për fjalën. Bëra bëna i donate në filmuna. Okej, pap, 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 edhe kë... Fix fare. Që kje? Po shqipe, shqipe, bro, e kam fik ta. Qa ke ti o qunë, se na mërzite? Di ke qunin është rava, varet e ka kap 5 minutëshi, e si di se qa ka, po... Varet. I ka bu dan dielli se dhe jashtë ishte shumë diell. Pap. Varet, mund t'i ketë bo në dan dielli. Hey! A, mos i bënë të dresh. Pak lek dash. Uj, sa lek i na bo! Okej, zero, fix fare. Hik ti, mitraluzi vogël. Ti me kart banke besoj. Okej. Dhe ne. Qa bo se ngatrova në më. Pik, 80. Amo. Iko bro, na që s'vjen atje rëp, piste. Ma mirë me kartë bankës se e ki ma rahat. Ik bro. Kalem për lek. Tash iku këto dhe unë. Para se me iku dhe dhe në tash. Pap, pap, pap. Fix fire. Ne të naj donate, u, sa na ka dhënë, më ka këput. Okay, I made. O shoku, s'kam me t'i pru krejta që t'ju duj ju zemra, se është më dhe milioner me ju ashtu juve këtë dëshirë që keni ju. Për të shqipe se du nga truna unë të bë më unë si kërë di i lojnë, bë. Pik 70, hajde mu, për Hey. 300. Aha. Ok, 0. Falem për donatin. Ishin jetë reale që shto plakë, kishë na këtë disha të kishë na këtë punëtor të kishë gjithë, po dihet unë jam pronare dhe punoj dhe s'kam punëtore, duhet me gjithë punëtore, unë duhet me rregullu vetë, shqipet e mia nëse doni me lujt këtë lojë, boni 5 like, unë e luj me gjithë qef, 5 like e luj, në këtë luj video të shty, po ta shoh një herë, pak kohë, Ajde 1 euro e 55. Yes, kena shku një nivel kutra. Jena nivelin e 4, të shti me këto lek si kam bo unë. Do bëhem super gangster. 6, 1, 7. Hey. A mos i be, hej! 1, 7. Hey. O shoku. Shika 6, më pse s'më thoni jo. Ju i keni fajt, negativa. Pse s'më thoni? Të bësh shaka. Ah, u pas e këput. Po shoku, ma mirë hik, se sa? Mos më ngre nervat kot. Po shoku. Të blej ujë portokall ato. Matrush, maestru, vaj, ajde shqipet e mia. Okej. E 83. Hajde mo për 2 cent. 2 i 28. Kush atu drell që shtore? Ore pa e marun këtë që të ore. Kjo shqipet e mia kena bo gëgja lek. 3 angry. What the Pse bro? Po 30 qish. Total ne kena marrë shumë lek. Ja, se s'do me pagujt lek në bankë, se hala s'kam lek. Okej. A jeni të më tregu mu kush ka ardhë si tu pap, pap, pap i ka bo shetë kompi pa rrugullojnë në gëvirë nesër. Se di, po bë. Pa zhë. Okej, fap një kosh. Këtu. Tang, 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 tang. Edhe këtu. Për një. Të shtemajmë dhe këtë dhe veç një kina për t'lonë. A këtë s'bë milion ato, dhe vazhdimisht i të ventosh. Më hec mua ashtu si... Kej... Se më hec mua ashtu e. Aha, më fal, fal, vajzë, pasa pa plakën gjithë. Për ne hec ka se kjo goca këtu për ne. Edhe kjo. A ti u bëj i pyetje shqipet e mia të shty falë unë po sjellem kot si rëngëxhan. Nëse prit, okej, okej. Përdoros, folta. Ah, yes! Yes, shqipe! Yes! To kam qenë të kërkue! E kam qenë të kërku, ba, ku keni qenë ju, a? Ku keni qenë? So, bro. Para se me hë, këtë në bërë të të në pak. Kena blej ashtu, ashtu, ashtu. A ka për trapu i sjellës kjo? Ja. Kush është? Kush është tërë? O plak. O, pas ka qenë të mik për zotin. Që si e pash? Po ku? Ah. Të hapim. Rrotulloj, rrotulloj, rrotulloj. Silla, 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 silla. Ja, ja, të do të shëve. Ha. Ta lejmë kështu shëve? Okej. Të shti bona i qik lek, ti marrim i qik do. Shqipe. Kaq për përfundoj këtë video, bëni 5 like, a e vazhdoj dhe hajde më rru.